Po, në rregull, zotri Durako, vetëm që të sigurohemi se po dëgjohemi mirë, për shkak se po kemi... Po, në dëgjohemi tani mirë? Pase, po, tani po dëgjohemi mirë. Në rast se nuk dëgjohemi mirë, do të ju ndërpres për t'ju kërkuar përzërita përzëritin në rast se ndodh sigur më parë. Nuk problem. Se po. Si duke të zotri Sefaj e ke shkuptaj. Mirë, po, është shumë rëndësishme që brenda organizatave sindikale të ketë individet cilët faktikisht janë të dhënë pas e respektojnë fillimisht përgjegjësinë edhe e respektojnë atë kredibilitet të cilët ja ka thonë përfaqësia e tyne. Nuk e di kjo se si e mund se edhe unë kam familje të cilët janë punëtorë të administratës e cilët janë nuk e pata më shumë për mi të hikë. Kemi të nuk mund është me i bo, si të do t'i blerim presion në vazhdu që qeveri i kur në guzëm kërkush me i bo presion. Këtu që ndërë problemi. Nuk mund është me u një institucion federatë sindikale duke u bazu në fapupre me afinitet politik ose me propozime fiktive ose me shantazhe apo i them faktikisht falëshpërje supozituar të shtetit dhe të menaxhimeve me prend të përme se ne të të bëjmë kështu apo kështu. Ne kemë përgjegjësi të madhe si përfaqësues sindikal. E përmeni zotërim punën e pagës. Unë jam sindikalist nga viti 2018. Nga viti 2018, deri në një postrosë të sezonjes Amit Magushin, asë një cent nuk e ka marrë për aktivitet sindikal. Kjo më të verifikuar letësi me listat e pagave, si të punëtorëve shëndetësor, edhe si të llogarisime bankore. Andaj, nuk është një gjithka jo që një sindikalist duhet të interesoj, duhet me këtu edhe qytetarët, edhe qeveritarët, që një mbisenje, një stabilitet sa do pak të mirë financiar për qytetarë, për procedurë shëndetësore, pa dyshim që të ketë benefit edhe qytetarët e Republikës Kosovës sigurisht në rritjen e përgjegjësisë të llogaridhënies dhe të specialistëve të shërbimeve dhe të hyrjeve infermierore. Ne e patëm rrosën e fund të proces në Centrën Klinikë Universitare, ku asë kush nuk murë asë një përgjegjësi. Për këtë po thamë, që ose një sindikalist me ndonë që puna tina është vetëm i kërbëj një severi e parë tërsohë, mos ketë konsiderat fare për jenën e një njëri ju, apo për zhvillimin e vëktaris, kushtet e punës, të cilat dhe dupe normalisht një komunitet dhe ai nuk është sindikalist, ai është vetë një profiter, ose sa për që dhe në vejtit një nam, një titull, një epitet, se unë janë dikushit. Jo të gjithë, me gjithë respektin për kolegën, plësisht pajtohem me kolegën, por na nuk kuzojmë si shoshni, si vend, si qeveri, edhe përgjithsisht me ra në grockën e paranojës, që gjithë që kush që na kritikon, edhe gjithë kush që na ban presion, po donë me na shkatru edhe me na rëzu. A ka, unë e kam qenë ndërt paktit, po mënoj që këtu edhe në televizionin ton, e kam thënë kritikën publike për formën që zoti Ramani Ashara i ka bo, si me thënë, kince, qëndres sindikale me atë punën koti që ka bo një muj vitin e kaluar. Edhe po ka të blejmë politikisht, ka të tilë që mundohen të bon protagonist politik në përmjet sindikatave, ka të tilë që as pak se kanë, si me thonë, gajle, bezdi, fatin e punëtorëve, por kanë mi hudheq agendën politike të partive opozitare e në përmjet, si me thonë, krijimit të bombës sociale edhe paknësive sociale me erëzu qeverinë në atë mënyrë apo këtë mënyrë, por gjithsesi mund të ketë raste. Po mund të ketë raste, po unë po flas me fakte. Zotri Durako, vetëm shkurtimisht për shkak të hapësirës televizive, nëse mund ta përmbledhni.
Po di për çfarë paranoje po flet ai, un po flas me fakte. Jo, nuk flas, po jo, e kemi aktualisht trotën kolektive të ndërprerje kundërligjshëm antikonstituese të njëjshme nga Ministria e Shëndetësisë, nuk ka reagim. A dinte që profesionistë shëndetësorë tash e 2 muaj nuk i morën të plota as kujdesarit e as ndrimet. Të gjitha këto janë fakte, janë realitete. I ki Federatën e Sindikatave Shëndetësisë, e cila aktualisht nuk ka participim, nuk ka kuotizim të antarësisë. Këto nuk, kjo nuk është paranoj. Këto gjitha e fakte realitet. Falit se ja mora këpon. Jo, jo. Jo, zotri se fajta është në më shkurë të qëllë. Më lejo të sharoj, shpesh herë kur thuhet, më vje për të qesh, dikush bëhet pjesë një agjende. Dhe nëse ne e shohim, forcat politike në Kosovë, aq janë largë për të qenë pushtet dhe aq janë të fragmentarizuar opozita, duhet të jesh i martë besosh që dikush mund të bëhet pjesë ose agjend e opozitës. E po e them, zaten administrata e sektorit publik ka qenë administrat opozitare për vite, për ata që e kanë përcjell, për ata që e kanë përcjell, për ata që e kanë përcjell dhe din. Ramani, ndoshta i ka pasur 2-3 deklarime që do duhej të ishin më të përmbajtura, mirë po reagimet e pushtetit kanë qenë aq ofenduese sa është vështirë, po tashish prindën tënd, për arsye se ne jemi moshëri, ose moshë e re apo e mesme, mund t'i themi vetit, dhe mund të ballafaqohemi më lehtë, qoftë edhe me kritiken, po e kam thonë që nga fillimi. A një dhe kur plakë është më të më bo kretarë i sindikatës. Po e thëmë për ne, po e thëmë për ne, është e rëndësishme një gjë, të kërkojmë të drejtat e punëtorëve. Se cili prej zërave sindikalë, që ka avoku për të drejtat e punëtorëve, në rast se do të rritej paga, nuk do të rritej mirëqenia dhe në administratën publike përfaqësuesit sindikal nuk paguhen. Nuk paguhen, e bëjmë në bazë vullnetare. Po thjesht e bëjmë për një arsye, që ta kemi një administratë, që ta kemi një shoqëni dhe ta kemi një shtet që guxon me mendu ndryshe, që guxon me pas zonë ndryshe, që duhet me pas zonë ndryshe, zaten si thot njësh si thonte dikur, një shok i joni, po tani më është marrosur nga pushteti, sindikata e ka mirë edhe kur e ka keq, e unë mendoj që ne duhet ta kemi mirë, veç kur e kemi mirë, edhe duhet na ndale zoni sa herë duhet me pas keq për të vetmen arsye. Ne e kemi veç një adhë e këto institucione në rast se të komplet sektorit publik, në rast se nuk janë funksionale, në rast se nuk kemi paga të dinjitetshme, në rast se nuk kemi trajtim të dinjitetshëm, edhe unë gjatë komplet greves, kam fol për statutin, për statusin e këtyne zyrtarve, kam fol për ligjet, nuk kam fol ekskluzivisht për pagë, se qeveria mund të bëjë pagë në sektorin publik 2000 euro dhe të ndërprej marrëdhënien e punë.